Selam aleikum, pjesë hoxhën pse thot vetëm në surën Teube nuk niset me bismillah, thot e kam lexuar krejt Kur'anin, vetëm kjo më ka rënësi. Dhe sa ka vlerë dy surët e fundit të El-Bekare. Sa i përket pyetjes së parë, pse surat e Teube nuk ka bismillah, janë dimë dietare. I pari thot se surat e Teube është e bashkangjitur me surat Enfal. Domethënë Enfali dhe surat e Teube janë bashkë dhe janë një. Kjo është një mendim. Mendimi i dytë thot se pararësia se surat e Teube ja fillon ashpër kundra jo besimtarve, mushrikve dhe kundra munafikve. Kjo sure, asure e mushrikve, do me thonë që i fletë për mushrikët dhe munafikët, për këtë arsye nuk është e përshtatshme që këtu me përmenë rahmetin e Allah. Për arsye se Allah s'më nëtën këtu nuk e përmenë rahmetin, po të regon beraët min Allah. Do me thonë Allah ka heqë dorë për jo besimtarë. Allahu dhe pejgamberi thosëm kanë një dorë. E nuk ka se përshtatshme këtu me përmend bismillahin, për këtë arsye Allahu subhanahu teala nuk e ka pruen edhe domethën bismillahin, sa i përket asaj pyetje çka vlerë kanë disa surat e fundit Bakarës, nuk e kuptova. Jo, këtu e ka shkruar gabimisht, ndoshta e ka përcjellën di ajetet e fundit Amin ar-Rasul dhe la ilaha illallah. Sa i përket di ajetet e fundit të suratul Bakara, Amin ar-Rasul kanë vlerën shumë të madhe. Po një hadith pejgamberit thosëm, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mu kanë dhënë disa dhunti. Njëna prej dhuntive që e përmen, thot dhe mu ka dhonë di ajetet apo përfundimi suratul Bakara që i ka ndalë prej një qipit, ki qip ka qenë nën arshin e Allah. Nën arshin e Allah. Dhe ka thonë pejgamberi sa, kush e kënon Amen ar-Rasulin ku të bere me file, kush i kënon këto di ajete, ash i sigurt prej jonës Allah deri sa zgjohet. Edhe kush i kënon kur zgjohet, ash i sigurt dhe i rujtur prej jonës Allah deri sa dvejnë e mbrëmje.